Sot do të përgatisim një recetë shumë speciale me krahë pule. Kemi krahët e pulës, që i kemi hequr pjesën këtu që nuk është e ngrënshme, që nuk hahet, dhe do t'i kalojmë pak, do t'i përcëllojmë, do t'i heqim ato qimet që mund të ketë, dhe pastaj do ju shpjegojmë hapat e tjerë. Krahët e pulës i kemi sjerë për 15 minutë. Në një tigan të thellë, e mbushim me vaj për të skuqur, do i shtojmë akoma më shumë dhe lëmë të nxehet. I marrim krahët e pulës edhe i ndajmë në dy pjesë. Atëherë, ndërkohë që krahët e pulës i presim në dysh, kemi vendosur vajin në tigan që duhet të nxehet, përgatisim përbërësit e tjerë, që do jenë vezë, miell, erza dhe krip. Kemi hedhur 4 vezë duke pasur një sasi të madhe të krahëve të pulës që do bëjmë, por sasia vezëve dhe miellit edhe erëzave është në varësi të sasisë krahëve që do skuqim. Do i shtojmë origan, piper, spec djegës dhe krip tek veza dhe do e rrajmë. Atëherë, duke qenë se vaji është nxehur dhe është gati, fillojmë. Përpara e kalojmë tek veza me erëzat dhe kripën dhe pastaj në miell. Lyhem me vezë dhe miell dhe hedhim në vajin e nxehtë. Atëherë, lëmë të skuqen për 3-4 minuta derisa bëhen në këtë ngjyrën e artë. Kështu. Që do të thotë janë gati dhe i vendosim në një pjatë, në një tavë me një letër kuzhine poshtë që të thithë sa më shumë vaj tjetë e mundur. Krahët e pulës janë gati, mund t'i shoqërojmë me keqap, me salcat ndryshme ose pa asgjë. Ju bëft mirë!